kemë një vështrim se si është situata në qytetet të ndryshme të vendit pas intensitetit të rreshjes dëborës në ditët e shkuara. Do shkojmë në Shkodër fillimisht. Kam Teodor Gjergën në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Teodor, mirëmëngjes. Është ftohtë? Mirëmëngjes. Është vërtet, Esmeralda, në fakt mëngjesin e sotëm është ftohtë. Në qytetin e Shkodrës, por në gjithë qarkun, në fakt, termometri ka shënuar vlera negative deri në minus 8 gradë Celsius në zonat e thella malore, ndërsa mëngjesin e sotëm edhe në qytetin e Shkodrës temperaturat kanë qenë shumë pranë zeros dhe duhet themi që është një mëngjes me të vërtetë i ftohtë. Fatmirësisht duhet themi ka pasur një ndalim të rreshjeve dhe nuk raportohet për problematika se e takon qarkullimit në rrugë në të gjithë qarkun e Shkodrës, vetmet këshilla janë për drejtuesit e automjeteve të cilët duhet jenë të kujdesshëm sidomos në orët e para të mëngjesit, pasi duhet të thënë që ka pasur prani të ngricave në rrugët që të shtëpie në drejtim të zonave të thella malore. Duhet të thënë që edhe rruga që të shtëpie në drejtim të thethit është lehtësisht e kalueshme në pikën e qafës së Thorës, e cila ka dhe lartësinë më të madhe mbi nivelin e detit, por dhe që ka shënuar temperaturat më të ulta deri në minus 8 apo minus 9 gradë. Duhet themi që qarkullimi vjen lirisht, mjafton që shoferët janë të pajisur me goma dimërore dhe pse jo për sigurinë e tyre të kenë me vete edhe zinxhirët për çfarë do të ndodhë në rast se mund të kemi rreshje të herpashershme duke marrë parasysh dhe lartësinë mbi nivelin e detit. Në të gjithë qarkun, pra siç e thash, nuk paraqitet problematika se i takon qarkullimit të automjeteve, problematika paraqiten se i takon furnizimit me energji elektrike e gjithë zona e Këlmendit, por specifikisht zona e Lëpushës ka shumë ditë pa energji elektrike, pasi si pasojë e rreshjeve të dëborës dhe erës së fortë, duket se është dëmtuar sistemi shpërndarjes së energjisë elektrike në këtë zonë, ku duhet të thënë që të paktën për 3 ditësh fshati Lëpushë është pa furnizim me energji elektrike. Nga komunikimi që kemi pasur me drejtuesit e OSHE-s, na kanë konfirmuar që po punohet në terren për zgjidhur këtë problematikë, por deri në zgjidhjen e saj vjen të jetë zona e Lëpushës pa furnizim me energji elektrike. Edhe në Theth ka pasur ndërprerje të herpashershme të energjisë elektrike, por aktualisht paktën sipas raportimeve dhe raportohet që ka furnizim dhe është rikthyer furnizimi i rregullt me energji elektrike. Se i takon të tjerave, mund të themi që nuk ka pasur problematika në të gjithë qarkun e Shkodrës. A ka qytetarë që kanë zgjedhur këtë ditë se dëbora ka jo vetëm problematikën, por ka edhe kënaqësinë atyre që këtë ditë kanë një pushim të zgjatur, duhet të thënë, edhe për shkak të festave. Është vërtet, mund them që të gjitha zonat turistike në malore në Shkodër, mund them që është e vështirë që të gjesh një vend për të rezervuar, nëse përfshijmë në gjithë qarkun, mund themi për zonën e Razmës, për zonën e Thethit, Boga dhe gjithë pikat e tjera malore turistike, është pothuajse e pamundur që të gjesh një vend për të akomoduar në këtë ditë. Prej të paktën 2 ditë që kur ka nisur rreshjet e dëborës, këto zona janë të mbipopulluara me turistë të shumtë nga gjithë Shqipëria, por do të themi që ende ka edhe turist huaj të cilët ndodheshin në Shkodër dhe kanë përfituar për të shijuar edhe borën e parë në zonën e Alpeve. Siç e thash, prandaj kam këmbgulur edhe në apelin drejt këtyre drejtuesve të automjeteve të cilët duhen që të shkojnë në drejtim të këtyre zonave turistike, e mirë është që të jenë me goma dimërore të reja dhe pse jo në bagazhet e tyre të kenë edhe ato zinxhirët në rast se mund kemi horteçe apo rreshje të menjëhershme dëbore. Mirë, temperaturat janë të ulta, po sa kanë ndikuar ato në ngricat në rrugë që mund të jetë edhe më problematike në fakt edhe aty ku nuk ka dëborë? Në fakt, nuk raportohet për problematika e Smeralda në të gjithë qakun e Shkodrës. Janë ato rrugë rurale të cilet është apeluar që të ketë kujdes të shtuar kërësisht gjatë orëve të para të mëngjesit, kur temperaturat kanë qënë edhe me të ulta, ndërsa nga rrëshë është raportuar që ka pasur hedhje të skorjeve dhe të kripës në rrugë për të shmangur kështu problematikat të mundshme që për hirës vërtetës në këto temperaturat të ulta që kanë qënë gjithë qarkun e Shkodrës dhe rreshje deri diku intensive, nuk është paraqitur asnjë problematik apo bllokim rrugësh. Faleminderit Teodor. Duke u ndalur në qarkun Elbasanit dhe qarkun e Korçës, na është bashkuar edhe Xhensil Shkëmbi në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Xhensil, mirëmëngjes.
Mirë më gjesë, lutem i kërkoj regjist më hapë zërin në kufje të dëgjoj shumë pak. Mirë, ja do të hapë tani. Edlira, për të vazhduar aty ku e lam bashkë, si paraqitet situata në qarkun e Elbasanit, duke pasur parasysh edhe problematikën që është hasur në 48 orë të fundit? Ju përshëndes edhe njëherë, Elbasani edhe pse ka rreze dielli, është me temperatura teje të ftohta. Në zonat malore temperaturat kanë arritur deri në -7 gradë Celsius, kryesisht në zonat ku ka pranitë borës. Në fushstud të bashkisë Librazhdit kërkohet përdorimi i zinxhirëve për të shkuar në këtë zonë, ndërkohë që edhe rruga Librazhd-Peshkopi duhet të përdoren zinxhir ose të ngjiten vetëm me mjete foristrad. Sa i përket problematikave të tjera, ka pasur problematika të shkaktuara nga moti i keq, kryesisht në energjinë elektrike. Mbi 5200 abonentë kanë qenë pa energji elektrike nga dëmet që shkaktoi rreshjet e dëborës dhe të shiut në 48 orët e fundit, ndërkohë që OSHE-ja në terren ka bërë të mundur kthimin e energjisë elektrike për 5000 abonentë, ndërkohë që është duke punuar edhe për një zonë ku ende nuk e ka kthyer energjinë elektrike, kryesisht në bashkinë Prenjasit edhe në bashkinë e Librazhdit që janë zona malore dhe duke pasur parasysh vështirësitë e terrenit edhe OSHE-ja e ka pasur të pamundur ta rregullojë në kohë. Është duke punuar ende ndërsa sa i përket zonave të tjera të qarkut të Elbasanit, pranitë dëbore ka pasur edhe në Kodovjat të bashkisë Gramshit, fatmirësisht nuk ka pasur probleme sa i përket energjisë elektrike apo problematikave të tjera të shkaktuara nga ngricat në rrugë, ndërkohë që si pasojë rreshjeve të shiut dhe rrëshkitjeve që ka pasur edhe si pasojë ngricës, ka pasur një aksident në autostradën Elbasan-Librazhd, por pa pasoja, vetëm me dëme materiale. E kuptoj. Problematika të tjera në qytetin e Elbasanit nuk ka pasur, përveç faktit që duke qënë që ka qënë edhe fundjavë, ka pasur ngarkesë të automjeteve dhe trafik të rënduar, që ka i ka vështirësuar dhe më tepër qytetarët e Elbasanit në këtë fundjavë. Faleminderit Edlira. Shkojmë në Korç. Gjencil, jemi sërish së bashku. Në fakt, kur përmend dëbor në Korç, unë gjithmonë kam parasysh ato xhakun e ngrohtë, pak muzikë në sfond. Pra, vetëm gjërat mira na vinë në mend. Ishte një javë e errët. E absolutisht që gjërat mira do të them edhe sot. Mirëmëngjes nga Korça, aty ku dielli është një diell i cili ngroh, e mund gjesh gjithçka në Korç, mund gjesh ende të borën në zonat malore, e po ashtu edhe në fshatrat turistik të Voskopojës e të Dardhës, e nëse je në sheshin e katedrales, do të gjesh këtë pamje. Kjo është pamja fantastike, shumë turist të cilët kanë ardhur pikërisht të motit, pikërisht vetëm për shkak të dëborës, por jo vetëm për shkak të dëborës, në fakt, vinë edhe për ato të cilat ti si për përmënde. Fatmirësisht, asnjë fshat apo asnjë njësi administrative në të gjithë qarkun e Korçës nuk sot nuk vuan mungesën e energjisë elektrike, ndryshe nga dita e djeshme apo dy ditë më parë, për shkak të temperaturave shumë të ulta, por edhe rreshjeve në dëndësi të lartë të dëborës, era e fortë shkaktoi probleme energjinë elektrike në disa fshatra malor, duke filluar nga fshati më i largët, ai i panaritit të bashkisë së Korçës, disa njësi administrative të Maliqit e po ashtu të Kolonjës, njësi administrative Çlirim në bashkinë e Kolonjës ka patur probleme energjinë elektrike. Tre njësi administrative në bashkinë e Pogradit po ashtu malore në zonën e Mokrës kanë patur probleme me energjinë elektrike, ndërkohë që ditën e sotme burime pranë OSHE në Korçë bëjnë me dije se janë plot 13 grupe pune në gatishmëri që festat e nëntorit energjia elektrike të sigurohet. Do të jenë këto 13 grupe pune të cilat do të jenë të shpërndara pikërisht në këto zona malore ku atëherë kur ka ulje të temperaturave, rreshje shiu, rreshje dëbore për shkak her pas here edhe të rritit amortizuar elektrik ka probleme më të shumta në numër me energjinë elektrike, ndërkohë që lajmi i mirë se momentalisht të gjitha shpitpricet, të gjitha bujtinat, të gjitha hotelet në zonat malore, por edhe në qytetin e Korçës kanë energji e elektrike. Ditën e djeshme ka pasur probleme për shkak të motit, për shkak të ngricës, prezenca akullit në rrugë ka pasur në hyrje të rrugës e cila të çon drejt fshatit turistik të Dardhës, nga fshati Boboshticë e deri ku përfundon asfalti në fillim të fshatit të Dardhës, rruga është totalisht e hapur, është e kriposur, është e hapur nga nënkontraktorët, ndërkohë që duhet bërë kujdes
në rrugicat me kaldrëm, aty ku nuk lejohet për shkak edhe kriposja në fakt, ende në kontraktorët, por edhe shërbimin publik ditën e djeshme, për shkak të lidhjes së drejtë për drejtë me Euronews Albania, shikni makina të cilat e shtynin njëra tjetrën, shikni makina të cilat ngecnin brenda në fshatin turistik për shkak të prezencës së akullit në rrugë, ndërkohë që ditën e sotme situata nuk është më e njëjtë, është përmirësuar situata, por gjithsesi sektori i qarkullimit rrugor apelon ndaj drejtuesve të mjeteve për përdorime, çdo mosdoshmëri përdorimi i gomave dimërore nëse turistët shkojnë drejt tyre fshatrave turistik, e aq më tepër në rast se i kalojnë ato, shkojnë drejt zonave rurale, në rrugët rurale, është domosdoshmëri përdorimi i zinxhirëve. E kuptoj, sa i përket Voskopojës, si është qarkullimi apo edhe atje nuk ka probleme? Nuk ka asnjë lloj probleme, problemi ka patur probleme me energjinë elektrike pardije dhe dije për shkak të rrjetit amortizuar edhe elektrik edhe aty gjatë mbasdites është bërë rikuperimi i energjisë elektrike, jo vetëm në Voskopoj, por edhe në njësinë administrative të Lekasit dhe disa fshatra përreth Voskopit ka patur probleme me energjinë elektrike. Ditën e sotme, nga komunikimi që ka patur me operatorët turistik, ata shprehen se vazhdon të jetë ende i gjallë bumi turistik, energjia elektrike është rikthyer, rruga është totalisht e hapur, edhe aty në fakt apelohet në fakt për të qenë i vërtet nga fillimi, nga rruga, nga unaza e Korçës deri në hyrje të fshatit Voskopoj, çdo lloj gome në fakt është e pranueshme për shkak se rruga është totalisht e hapur dhe rreshtet bore nuk ka patur prej një dite për më tepër se një ditë, ndërkohë që temperaturat sot momentalisht pritet që të shkojnë deri në minus -1 gradë Celsius, por janë të pranueshme duke parë diellin ditën e sotme, duke bërë krahasimin me dy ditët e të mbarshme ku temperaturat ditë pak të mbrëmjen e dieshme kanë shkuar deri në -8 gradë Celsius në Dardha, në Voskopoj e në zonat më malore, aty ku variojnë nga 1200 metra mbi nivelin e detit, kanë shkuar deri në -11 a -12 gradë Celsius. Të gjitha zonat turistike janë totalisht të hapura, të gjitha ata cilët duan të vinë drejt zonave malore, drejt fshatrave turistik, drejt Korçës, drejt Pogradecit, drejt Kolonjës, drejt Maliçit, drejt Devollit apo drejt edhe Pustecit, zonë tjetër turistike kjo. Të gjitha rrugët janë të hapura, por absolutisht që sektori i qarkullimit rrugor, policia e qarkullimit rrugor apelon për kujdes të shtuar, pasi normalisht edhe numri i automjeteve është më i shumë në numër, 93% e gjithë qarkut Korçës të sektorit hoteleri turizmit është i rezervuar, Korça është destinacioni për festat kombëtare. Faleminderit shumë Xhensil.